është ajo që kërkojnë nga Ministria e Arsimit, nga Kryeministria, që të thuhet, po janë plotësuar 8 kërkesat tuaja. Këtë duan të artikuluar dhe më pas do të mundemi të shpërndajmë nga protesta jonë janë shprehur ata. Tentoj edhe një lidhjen me Ergys Gjençaj. Ergys, dëgjojmë tek ti? Ergys? Nuk dëgjojmë tek Ergysi, do ta tentojmë pak më vonë. Ergysi ndodhet tek Kryeministria, aty ku janë bashkuar studentët. Janë bashkuar nga fakultetet të ndryshme. Pra, siç e shihni, dita e sotme i gjen studentët në destinacione të ndryshme, si tek Kryeministria, ashtu tek Ministria e Arsimit. Të parët kanë qenë Fakulteti i Mjekësisë që janë nisur në marshimin e tyre drejt Ministrisë së Arsimit, më pas Inxhinieria e Ndërtimit, Korpusi i Tiranës, aty ku studentët ditën e djeshme patën organizimin më të madh aty. Tentoj edhe një herë me Ergysin. Ergys, më dëgjon? Po Dita, të dëgjoj, tani po. Atëherë linja për ty të lutem informacionet më të fundit, çfarë studentësh janë bashkuar, të sat janë në numër, ai sa mund të shohësh sigurisht. Të shumt. Pak minuta më ditën e djeshme. Pak minuta më parë këtu protestës para selisë së Kryeministrisë janë bashkuar edhe studentët e Universitetit Bujqësor të Tiranës, të cilët kanë mbritur në këmbë në marshimin e tyre nga Universiteti Bujqësor këtu para selisë së Kryeministrisë. Një numër të eksakt nuk mund të themi, por sigurisht janë eksakt se nuk mundemi për ta llogaritur këtë Ergys, por thjesht për të parë një diferencë, po. Nëse do flasim për diferencën, për sa i përket diferencën e protestës së sotme dhe asaj të pasditës së djeshme, mbrëmjes së djeshme, sigurisht që janë më të shumtë në numër. Janë disa qindra studentë të cilët protestojnë këtu para selisë së Kryeministrisë. Nëse më lejon, unë dua të përmend 3 mesazhe kryesore që studentët kanë përcjell deri më tani. I pari ka qenë që studentët kanë bërë thirrje që të mos ushtrojnë dhunë, sepse kjo është një protestë paqësore dhe qytetare. Ata kanë kërkuar dhe kanë theksuar që nuk do të bllokojnë rrugët pasi atë protesta atyre është e drejtë, është legjitime, është qytetare dhe kështu nuk mund të bllokojnë edhe lëvizjen e lirë të qytetarëve në akset kryesore të vendit, të qytetit, më falni. Së dyti, studentët kanë ripërsëritur kërkesën e tyre. Plotësimi 8 kritereve, 8 kërkesave të tyre nga qeveria dhe jo negociata. Po ashtu, studentët, një mesazh i tretë i tyre ka qenë edhe thirrja ndaj prindërve të tyre të bashkohen protestës, por edhe të gjithë atyre qytetarëve të cilët e ndjejnë që protesta e studentëve është e drejtë. Dhe përsa i përket bashkimit të qytetarëve, mbështetjes së tyre, qytetarët e kanë treguar mbështetjen e tyre edhe gjatë natës kur kanë sjellur batanie dhe ushqime për studentët të cilët kanë kaluar gjithë natën në protestën e tyre, kanë qenë të pak në numër, por kanë kaluar protestën e tyre gjatë gjithë natës këtu para selisë së Kryeministrisë. Gjithashtu edhe në këto momente që ne komunikojmë së bashku, janë një sëri qytetarës, janë disa tjetër qytetarë të cilët po ndjekin protestën e studentëve në trotuarin tjetër të përballë Kryeministrisë, në trotuarin që gjendet pranë selisë kryesisë së Kuvendit. Po nisidam. Po, faleminderit Ergys. Ndërkohë, Ergys Gjençaj informoi mbi studentët që kanë rritur përpara Kryeministrisë. Ja tek i shohim, tashmë është shtuar numri i studentëve në krahasim me mëngjesin e sotëm, por edhe me pasditën e djeshme, një numër i vogël studentësh kanë kaluar edhe natën aty. Në mbështetje kanë qenë qytetarët, të cilët e kanë ofruar aty batania apo diçka për të ngrënë, ndërkohë jemi edhe tek Ministria e Arsimit. Erion Skënde ka zhvilluar intervista me studentë të ndryshëm, duke qëndruar këta studentë në formë kategorike me mesazhin e tyre për Kryeministrin. Nuk pranojnë asnjë dialog, nuk pranojnë asnjë negociat, pranojnë vetëm të thuhet se kushtet e tyre janë plotësuar, kërkesat e tyre janë plotësuar. Ndërkohë, lidhem tani me Doriana Bezat sepse ka patur procedime nga ana e policisë për disa persona të cilët janë bashkuar protestës, mes tyre ka edhe artist, ka edhe pedagog, siç është rasti për shembull i Roberta Liajt apo i pedagogut Edmond Tupja. Doriana, përshëndetje.
Përshëndetje Nisida, janë gjithsej 25 persona të cilët janë proceduar nga ana e policisë së Tiranës për tubimin e cilësuar të palishëm pasi ajo nuk ishte leje nga policia e Tiranës, po ashtu mbi këta 25 persona qëndron edhe akuza e bllokimit të qarkullimit të mjeteve të transportit, vepër penale kjo që dënohet me gjop deri në 3 vjet. Këta persona janë identifikuar nga policia edhe duke hedhur sende të forta në drejtim të godinës së Ministrisë së Arsimit. 25 personat janë identifikuar nga policia nëpërmjet pamjeve filmike të siguruara nga agjentët e policisë të cilët qëndrojnë në protesta, megjithatë nuk mund të themi se këta 25 persona do jenë të vetmit e proceduar, pasi policia po vjon punën për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këto vepra penale. Ndërkohë që në protestën e sotme po ashtu policia e Tiranës është në gatishmëri dhe ka ndjekur hap pas hapi marshimet e studentëve nga fakultetet përkatëse në 2 destinacionet kryesore, siç është te kryeministria dhe tek Ministria e Arsimit. Në të 2 këto institucione ka kordona policie rendi, sigurisht që në dallim nga protestat e tjera, masat e marra nga policia janë më të pakta, shohim një prezencë jo të madhe të policisë, janë vetëm policë rendi të cilët kanë formuar një kordon rreth institucioneve ku po mbahen protestat dhe nuk është ndërhyrë as pak për ndalimin e protestës, as kur studentët kanë bllokuar akcije të ndryshme në kryeqytet gjatë marshimeve të tyre. Policia jo vetëm që nuk i ka penguar, po ju ka krijuar atyre hapësirë dhe ka ndaluar qarkullimin për disa minuta në mënyrë që studentët të mos lëndohen nga qarkullimi i mjeteve apo të mos kishte incidente. Megjithatë, edhe në këtë protestë vijon mbikëqyrja e punojësve të policisë për të identifikuar persona të cilët do të cënojnë rendin dhe sigurinë. Faleminderit Oriana për informacionin. Faleminderit juve. Pra, protesta po ndiqet edhe ditën e sotme nga uniformat të blu, janë vigjilent të shpërndar për mbarvajtjen e kësaj proteste, e cila është pa incidente. Ditën e djeshme një kordon i gjatë i policisë ishte vendosur mbrapa godinës së Ministrisë së Arsimit, duke mos qëndruar në vijën frontale, por pas godinës për të lënë mbarvajtjen e qetë të studentëve protestues. Ndërkohë, jemi me pamjet nga Ministria e Arsimit, nga Kryeministria afrojnë 2 pamje për të parë më mirë se çfarë po ndodh ditën e sotme në këtë protestë masive në ditën e 8 të saj. Janë bashkuar tashmë gati të gjitha fakultetet. Me një dëshirë, një qëllim, të gjitha tjetur të betuar, të lindim besën për shpëtim.
Pra studentët nuk e ishin dorë nga lëvizja e tyre, megjithse ultimatumi vënë ndaj qeverisë në farë mënyre nuk funksionoi. Ditën e djeshme ishte ora 16 pragu dhe nga ana e ministrisë nuk ka përgjigje pozitive për 8 kërkesat e tyre. Studentët janë ngritur kështu përsëri në protest, janë mbledhur nga të gjitha fakultetet përpara kryeministrisë, para Ministrisë së Arsimit. Një objektiv i qëllimit i tyre pra duke kërkuar plotësimin e 8 kërkesave. Përsëri ka reaguar Rama për dialog, përsëri studentët janë përgjigjur se nuk do të ketë asnjë bisedim, por veç plotësim të kërkesave të tyre. Madje e kanë argumentuar me faktin se politika ka 28 vite që na ka sjellë në këtë drejtje, kur padrejtësitë bëhen ligj, rezistenca bëhet detyrë. Nuk ka konsensus, plotësoni kërkesat tona, nuk ka dialog, s'ka negociata. Është vetëm një firmë, mjafton të plotësohen 8 kërkesa, të shumë e thjeshtë. Kanë qenë këto pra opinionet e disa prej studentëve dhënë për kolegun Erion Skëndaj. Një tjetër studente në fakt përpara kryeministrisë ka deklaruar se ata nuk duan dorëheqjen e ministres së Arsimit, por të plotësohen kushtet, edhe pse në fakt thirrje ka patur për Zoja Nikola, Lindita Nikola ik, përsëri studentja ka dhënë në opinionin e saj se kërkojnë vetëm plotësimin e 8 kërkesave. Nuk duam dorëheqjen e ministres, kushdo që të vi do të bëjë të njëjtën gjë, ne duam plotësohen kërkesat tona. Është shprehur ajo. Po kështu thekson faktin se ndryshe nga ditët e tjera, sot studentët nuk kanë patur pankarta në duar si ditën e djeshme, edhe pse janë vendosur tek anxhellat e Ministrisë së Arsimit pankartat që nga dita e djeshme sot mbajnë fletë të bardha formati në duar. Madje edhe fjalimet me megafon kanë qenë shumë të pakta. Nuk ka patur rast të folës. Në fillim grupi studentëve u mblodh te korpusi universitar, ndërkohë që disa studentë kanë qëndruar përgjatë gjithë natës përpara kryeministrisë. Studentët e mjekësisë dhe të shkencave kanë shkuar fillimisht pra të parë drejt kryeministrisë, ndërsa gjeologjiku, filologjiku dhe artet u nisën tek Ministria e Arsimit. Edhe gjimnaze ka patur ditën e sotme, siç është gjimnazi Harry Fulls, nxënësit kryesisht maturant braktisën mësimin për t'u bashkuar studentëve. Ju bashkuan kryeministrisë, ashtu si edhe studentët e bujqësorit edhe një pjesë e inxhinierisë. Studentët e bujqësorit edhe të gjeologjisë, sikurse edhe ata të shkencave të natyrës mbritën të fundit në kryeministri, por një organizim ka patur ditën e sotme, më shumë pak se ditët e tjera edhe në rrethe, siç raportoi gazetari Senat Niksiqi në Shkodër. Studentët u mblodhën dhe disa prej tyre u nisën drejt Tiranës, drejt kryeqytetit. Në Korçë, studentët nisën marshimin me pankarta në duar. Korça madje është zgjuar herët me studentët që nisën marshimin dhe bojkotuan mësimin. Po kështu Gjirokastra, që është në ditën e 4 të protestës, ka patur një numër të konsiderueshëm studentësh të fakultetit e Qerem Çabej, Universiteti Aleksandër Xhuvani në Elbasan, Aleksandër Mojsiu në Durrës, por edhe Saranda ka bojkotuar sot mësimin, ka dalë në protestë për plotësimin e kërkesave të tyre. Janë bashkuar edhe nxënësit e shkollës mesme ekonomike dhe portat e shkollës janë të mbyllura. Vjoni qëndron në pamje dhe drejt për drejta nga Ministria e Arsimit dhe Kryeministria. Ndjekim disa nga fjalimet. Jemi të vajturit, të mençurit, të drejtët. Jemi zëri i lirë që do të coptojë. Do të thyejmë me jeshtjen e shekujve. Historinë do ta ndryshojmë drejtësisht, aty ku liria ngre krye, aty ku ne s'kemi frikë. Faleminderit. Të dashur student, ju lutem dëgjoni. Po na transmetoi fjalë se i dashuri kryeministër na dash kërka të vi kërka këtu. Lidhemi me Klajdi Bodllin tani tek Ministria e Arsimit. Klajdi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, atëre në Ministrinë e Arsimit tashmë është një situatë e elektrizuar. Studentët bro rasin dhe në thirrjet e tyre drejtuar Ministrisë së Arsimit, kryeministrit dhe mbajnë fletat e bardha në duar. Prej disa minutash nuk kanë rreshtur së broritëri. Numri, siç e thash, është për momentin është i njëjtë, nuk kemi numër të shtuar studentësh
apo të zvogluar, numri është i njëjtë, atmosfera siç e thash është elektrizuar, siç dëgohet edhe edhe shikohet edhe nga pamjet, studentët vijojnë të bro rasin dhe të ngrenë letrat e bardha në duar. Nisida në këto moment thirrje gjithë qytetarëve. Si? Edhe herë lutem? Çfarë thirrjesh dëgjohen nga studentët? Në këto momente po i bëjnë thirrje gjithë qytetarëve të Tiranës, të Shqipërisë dhe kujdo tjetër që të bashkohen bashkë me ta për kauzën e tyre, për kërkesat e tyre që i kanë drejtuar qeverisë. Në komplet hapësirën ku ndodhen studentët, thirrjet janë të njëjta, i bën gjithë qytetarëve shtesë që t'jenë pranë tyre, t'i mbështesin, siç i kanë mbështetur, do të theksuar që edhe në ditën e parashme ka pasur qytetarë të ndryshëm që kanë mbështetur studentët para Ministrisë së Arsimit. Në 6 ditët e mëparshme, qytetarë të shumtë i kanë mbështetur, i kanë sjellë ushqim dhe i kanë sjellë mjete të tjera që i kanë ndihmuar për të vijuar protestën, protestë e cila duhet theksuar nisida që kozjatje në rekorde ka pasur ditën e djeshme, tu para Ministrisë së Arsimit. Fillimisht studentët vendosën që të shpërndaheshin, por më pas një pjesë që ishin tek Zoguzi u ribashkuan sërish pranë Ministrisë së Arsimit për ta vijuar atë dhe duke rritur numrin e studentëve. Do të theksuar se situata gjatë këtyre ditëve ka qenë e qetë, edhe sot studentët janë paqësor, vijojnë vetëm me thirrjet e tyre, me pankartat, vijojnë të jenë dhe kërkesat vijojnë të jenë të vara në rrethimin e Ministrisë së Arsimit. Pankarta me 8 pikat e panegociueshme si që vijojnë të cilësojnë studentët është në rrethimin e Ministrisë së Arsimit. Faleminderit Klajdi për informacionin. Ishim me Klajdi Bondin tek Ministria e Arsimit, ka thirrje të shtuara këtë herë duke ju drejtuar qytetarëve për t'u bashkuar kauzës tyre studentët dhe plotësimit të 8 kërkesave që kanë. Shkojmë dhe dëgjojmë pak thirrjet apo fjalimet që mbahen te Kryeministria. Qemi bashkë, biznesi është me ju që ditën e parë dhe sot që unë po e deklaroj. Po e deklaroj që ne do jemi deri në fund me ju, jo vetëm me ju, po ju ini e ardhmja e këtij vendi. Në qoftë se rinia nuk ndjen këtë situatë, atëherë ky vend do mbaroj. Prandaj, lerini bindjet partijake, kërkush që do të nxjerrë bindjet partijake në pa, lerini me janë, të ndihmojmë rinin. Ja dronin përshëndetë mamin. Për ta të rinj që sot po protestojnë, jo vetëm për veten e tyre, po për gjithë shqiptarët. Prandaj, ne që sot, që unë jam i pranishëm, pavarësisht se kemi mbyllur dyqanet në çdo qytet, ne kemi mbyllur askush tjetër. Po ju them, ne jemi të pranishëm sot në këtë proteste, do jemi deri në fundin që këtaj proteste të jetë zgjidhje. Kërkesave tuaja shumë legjitime. Ju falenderoj jo puna jo. Saram diçka, ty nuk kemi asnjë për politik. Kush është për politik? Për përfitime personale, për përfaqësime partijake, nuk e ka vendin të. Ne nuk e presim. Ne presim çdo shqiptar të ndershëm që e don Shqipërinë pa përfaqësime partijakesh që e kanë shkatërruar këtë vend për 70 vjet. Ne jemi këtu për Shqipërinë, për të ardhmen e Shqipërisë. Nuk do të vijë më për gjithë studentët. Shumë faleminderit.
Do të shkëputemi për të shkuar në Korçë tani, është Lorena Kodra, e cila do të na jap informacione. Lorena, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje. Studentët kanë marshuar për rreth 10 kilometër, ku si fillim u përqendruan në rrugën nacionale Korçë-Tiranë. Aty bllokuan rrugën për rreth 1 orë, ku nuk kalon në asnjë lloj automjeti. Tani kanë nisur marshimin nëpër qytet. Pika e parë që ndaluan ka qenë gjimnazi Pj.3, ku kanë marrë edhe gjimnazistët e tjerë të mbetur në mështim. Pas kësaj ndalese, tashmë janë rrugës për në gjimnazin tjetër Temistokli Gërmani, ku dhe aty do marrin gjimnazistët e mbetur në mështim. Sot protesta po vazhdon dhe nuk i dihet ku do përfundoj dhe çfarë forme do marrë. Si shihet edhe nga pamjet, studentë dhe gjimnazistë tashmë të bashkuar janë përqendruar në rrugën kryesore për të shkuar drejt gjimnazit Temistokli Gërmani. Po, Lorena, edhe pse ka vështirësi paksa në dëgjim, sepse studentët janë duke marshuar janë në korë me thirrjet e tyre, unë të falenderoj për informacionin, ndërkohë informohemi se në Ministrinë e Arsimit goditet përsëri godina me vezë, ashtu sikur se ditën e djeshme, po edhe 2 ditë më parë, përsëri do të lidhem me Erion Skëndaj për të mësuar më tepër. Erion, të shoh në lidhje drejt për drejt, linja është për ty. Nisida, ka persona që godasin me vezë, por nga studentët është kërkuar që të mos ketë asnjë lloj sendi që të qëllohet ministria. Sipas tyre, kjo protestë sotmja është paqësore. Madje nuk ka as parrulla mirëfilli sepse nuk ka megafon. Pra do të jetë një protestë e hershës, kanë thënë ata, dhe herë me brohorima, duke lëvizur në duar vetëm format A4, pra një faqe, një flet format A4. Dhe gjithmonë, sipas tyre, persona që flakin drejt ministrisë, gur apo vezë apo kështu të tjera, gjithçka të mundshme, nuk janë pjesë e protestës, kanë thënë ata. Pra nuk janë student, sepse ata kanë vendosur që të jetë një protestë paqësore dhe mos ketë por shkallëzim të këtij formati, pra të mos ketë më qëllim me vezë të Ministrisë së Arsimit. Po çka ka ndodhur gjatë 8 ditëve? Po ta shikojmë murin, gjurmët janë të qarta. Në gjithë murin ka shenja të vezëve, të cilat janë gjatë tyre 8 ditëve. Ka patur letra higjienike të flakura, ka patur bidona, ka patur edhe gur madje. Por gjithnjë sipas studentëve, ata i kanë bërë thirrje pjesës tjetër të turmës që qëllon dhe që sipas tyre është minorancë, që të mos qëllohet në asnjë rast ministria, sepse ky mund të shërbejë si një provokim dhe se nuk është pjesë e kësaj proteste forma e dhunës, por forma e paqes. Dhe për këtë arsye sot kanë vendosur vetëm të kenë një flet letre në dorë, një flet A4. Po, Erion. Pra, kjo është situata është e qetë herë ka persona cilët thash marrin dhe qëllojnë godinën, por ata nuk janë në këtë pjesë. Gjithmonë goditet vinë nga pjesa e pasme e protestës, jo nga pjesa kryesore, jo nga balli ku mendohet se janë studentët dhe janë ata më të flaktit kundër le të themi qeverisë në mos plotësimin e kërkesave të tyre. Pra, jo direkt kundër qeverisë, por për mënyrën se si qeveria po administron protestet tyre, për mënyrën se si qeveria po kërkon të imponojë protestet tyre, për mënyrën se si qeveria nuk po plotëson ato 8 pika që ata i kanë argumentuar që në kryeterës, që ditën e martë kur ka nisur dhe zanafilla e protestës, që ka qenë Fakulteti i Arkitekturës dhe më pas u përhap efekti domino në gjithë fakultetet pas njohjes me VKM-n e cila tani më është e anulluar. Po, faleminderit ditës së parë, madje edhe ato goditje që kanë qenë me vezë në drejtim të godinës së Ministrisë së Arsimit, është bërë thirrje, ka patur kritika nga vetë protestuesit për protestuesit që të mos e bëjnë më këtë gjë, por është jo via frontale që qëllon me vezë, por janë pjesë të studentëve nga trotuaret që qëllojnë dhe përsëri thuhet që mos ta bëjnë një gjë të tillë, sepse protesta
duhet të vijohet të jetë paqësore, pa incidente dhe pa objekte që hidhen drejt godinës së Ministrisë së Arsimit. Ditën e djeshme në fakt ka patur një episod ku njëri prej studentëve ka patur 3 flamur të partive të ndryshme politike, PS, PD, LSI dhe ka tentuar që t'i vërë flakën atyre, por janë marrë të 3 flamurët, janë vendosur në një qese dhe janë hedhur tek godina e Ministrisë së Arsimit, që ka qenë i vetë moment nga dita e djeshme. Ne jemi gjithkohës me transmitimin tona të drejtë për drejta dhe me informacionet hap pas hapi, minut pas minute, si nga Tirana ashtu edhe nga rrethet. Ku në fakt edhe në rrethet që prej orëve të para të mëngjesit ka patur organizim, sikurse u tha edhe dje, siç ishte Shkodra, Korça, Gjirokastra, Saranda, Durrësi, Elbasani, me bojkotimin e mësimit e më pas me nisjen e marshimit për studentët në Tiranë. Marshimi i parë ka nisur nga Fakulteti i Mjekësisë, më pas nga Inxhinieria e Ndërtimit, më pas nga Korpusi Universitar, aty ku ishin përqendruar studentët edhe ditën e djeshme të shumt në numër. Dje në fakt ka qenë thirrja e parë për në orën 7 deri në orën 10 për të bllokuar auditori ku mos lejoj askush që të hynte, dhe më pas në orën 10 do të niste marshimi. Student nga të gjitha fakultetet që në fakt kanë 8 kërkesa të cilat duam t'i artikulojmë përsëri. E para, rritja e buxhetit me 5% e GDP-s me qëllim mundësimin e përgjysmimit të tarifës së studimit për çdo nivel studimi, përmirësimin e mosimdhënies dhe infrastrukturës universitet konvikt. 2. Transparencë me buxhetin nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe IAL-ve, publikimi të gjitha shpenzimeve online. 3. Rritja nga 10% në 50% dhe peshës totale të votës së studentëve për zgjedhur kandidatët për dekan, rektor dhe çdo fakultet të ketë një përfaqësues të studentëve në senatin akademik. 4. Rishikimi i titujve akademik dhe verifikimi i plagjaturave të doktoraturave dhe teksteve mosimore. 5. Mbështetur në nenin 99 mbi këshillet e studentëve, ligji i arsimit të lartë, pika 2, kërkojmë që bordi i administrimit të IAL-ve të ketë numër të barabartë votash si nga MASR-ja dhe IAL-t, si edhe të shtohen një përfaqësues në këtë bord nga studentët. 6. Pajisja e të gjithë studentëve me kartën e studentit brenda vitit akademik 2018-2019 të ndiqen nga bashkitë përkatëse. 7. Ndërtimi një biblioteke me standarde europiane dhe me libër universitar online falas për studentët në gjuhën shqipe. Dhe 8. Vlerësimi i performancës në mosimdhënie dhe kërkim shkencor i pedagogut, publikimi i tij online dhe regjistrimi i leksioneve. Në letrën drejtuar institucioneve thuhet se studentët do të bojkotojnë mësimin deri kur 8 kërkesat e tyre të gjejnë në zgjidhje, ashtu sikurse po bëhet në ditën e 8 të protestës. Ka një tjetër reagim të kryeministrit, këtë herë në Twitter, një vajzë sapo tha, "Duam të lutemi, në fakt lutem unë, s'po duam të na plotësohen 8 pikat por pa dialog. Do me thënë, s'duam të bisedojmë për kërkesat tona, po duam të bërtasim deri në plotësimin e tyre. Në cilën familje ecën kjo logjik? Në familjen tonë të madhe jo njëherë, prandaj dialog." Është kjo deklarata e një studente në fakt pasqyruar përmes reagimit të kryeministrit Rama në Twitter. Një reagim i dytë i ditës së sotme nga ana e kryeministrit, i pari ka qenë në Facebook, ku ka bërë përsëri thirrje për dialog dhe duke thënë që plotësohen 8 kërkesat për cilat unë nuk kam asnjë kusht, por duhet dialog. Ti futemi rrugës së dialogut përpara se të nisin pushimet e vitit të ri. Ky ka qenë reagimi i parë i kryeministrit Rama, në fakt i përsëritur edhe për disa ditë me radhë për studentët. Madje kryeministri ofrohet që t'jap edhe pikat e tij shtesë në shërbim të studentëve si bonuse për ta. Në fakt, Rama ka reaguar për 3. herë, por 2 herë kanë qenë drejtuar studentëve. Hera e parë ka qenë për Monika Kryemadhin, e cila sot doli në një deklaratë jashtëzakonshme për media në orën 8 të mëngjesit të sotëm, teksa ka bërë të ditur pjesën e amendamenteve që do t'i dorëzoheshin Kuvendit të Shqipërisë dhe çka do t'i bënte deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim të jenë të pranishëm në seancën parlamentare të ditës së nesërme.
Do të qëmë se çfarë do të ndodhe ditën e nesërme, teksa ka seancë plenare, ka patur zëra, por kjo nuk është e konfirmuar plotësisht, se studentët do të përqendrohen nesër edhe përpara godinës së parlamentit. Shihni pra se si drejtohen vezë në godinën e Ministrisë së Arsimit, shohim përmes pamjeve drejt për drejta studentë që qëllojnë drejt godinës, me vezë edhe pse bën thirrje nga studentët e tjerë që të mos ketë goditje të tilla. Ja tek Kuvend përsëri. Ka patur flet formati A4 që mbajnë në duar në vend të pankartave për ditën e sotme, format bosh, por proteste tjetër kjo për Ministrinë e Arsimit, për qeverinë. Edhe njërë sjellëm në vëmendje reagimin e kryeministrit Rama. Një vajzë sapo tha, s'duam të lutemi. Në fakt lutem unë, po duam të na plotësohen 8 pikat pa dialog. Do me thënë, s'duam të bisedojmë për kërkesat tona, po duam të bërtasim deri në plotësimin e tyre. Në cilën familje ecën kjo logjik? Në familjen tonë të madhe jo njëherë. Prandaj dialog. Është ky statusi në Twitter i kryeministrit Rama. Kemi pasqyruar përgjatë gjithë kohës përmes raportimeve drejt për drejta, pamjeve të drejt për drejta anë e kënd Tiranës, por edhe në rrethe për të parë se cilat janë zhvillimet dhe informacionet e fundit që vinë nga protestat të nderuar shikues. 2 janë institucionet që janë të pushtuara nga studentët. Ministria e Arsimit, Kryeministria. Vijojnë të vinë student, madje është bërë thirrje edhe qytetarëve që t'i bashkohen për kauzën e tyre për plotësimin e 8 kërkesave. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak, qëndroni me ne.